Na preku të gjithve historia që deputeti Ben Blushi tregoi në kuvend. Ngjiti 8-4. Edhe shkoi në shtëpi, nërsir. Mes natës i bie infarkt nga sforcimi. Edhe kjo është provuar. I bie infarkt nga sforcimi. Shkon në spital, rri një javë. Një javë relativisht në gjënë të rëndë. E kthejnë në shtëpi. Po kur e kthejnë në shtëpi, natyrisht e kthejnë me i bëmbël oksigjeni. Sepse zemra ti nuk e mbushte trupin me oksigjen në dur. Të gjithë në redaksi u indinjuam se si një moshuar kishte humbur jetën në stërmundimin e tij pas mungesës së gjatë të energjisë elektrike në pallat. Dikush duhet të paguante për këtë, ndaj këmbgulëm të mësoni më tepër. Pas insistimeve me deputetin për të mësuar vendin dhe identitetin e të moshuarit, Report TV gjeti pallatin ku jetonte i moshuari me emër Viktor Vogopola. Por me të mbritur në vendngjarje që në fillim konstatuam se rrethanat ishin disi ndryshe, nga sa u denoncuan nga politikani Blushi në parlament. Sipas fqinjive dhe burimeve zyrtare nga QSUT, mësojmë pas saktësinë e parë. I moshuari Viktor Vogopola ishte 84 vjeç, e jo 75 sa u tha, dhe kishte humbur jetën 2 javë pas ngjarjes së vërtetë ngjitjes së shkallëve deri në katin e 8, ku ashensori nuk punonte sepse nuk kishte energji elektrike. 84 vjeçari kishte kaluar 5 infarkte në 3 muajt e fundit. Pikërisht Turi Bardhi, administratori i pallatit, ku jetonte i moshuari, tregon për Report TV se ngjarja e treguar nga Blushi ka ndodhur 2 javë para largimit nga jeta e të moshuarit. I pyetur nga Report TV, administratori kujton me saktësi ditën kur kanë ikur dritat në këtë zonë. Sipas tij, moshuari qëndroi për disa orë ulur te një kafe poshtë pallatit për shkak të mos funksionimit të ashensorit dhe ka pritur nipin e tij për të ngjitur në katin e 8 ku jetonte. Të nesërmen pas ngjitjes së shkallëve ai pësoi para infarkt dhe shkoi në spital, ku ka qëndruar 3 ditë për të kthyer pas kontrolleve e kurimit në shtëpinë e tij. Jo, një çove nipi vet. Po, shpiu. Një javë qëndrimi në banes pas ngjarjes pa pëlqyer të shkallëve më datë 8 vjetor, i moshuari Viktor Vogopola ka pësuar një tjetër atak kardiak duke ndruar jetë. Nga QSUT bëhet me dije se vdekja është cilësuar nga shkaqe natyrale, pasi ai kishte kohë që vuante nga zemra dhe sëmundje të tjera, ndërsa vetëm në 3 muajt e fundit ka kaluar 5 infarkte. Përpara vdekjes, të gjithë si qytetarë dhe gazetarë kanë për detyrë të kenë respekt për viktimën dhe familjarët e tij. Por ky respekt është një detyrim që ka të bëjë dhe me politikanët, para se të përdorin në parlament një tragjedi private për spekulime politike. Politikanët para së gjithash kanë detyrën të kontrollojnë që historia që tregojnë të jetë e vërtetë.